Udhëheqësi fundit I diktaturës komuniste dhe presidenti I parë I Shqipërisë Demokratike, Ramiz Alia, që ndëroi jetë dy ditë më parë, u nderua përmes një ceremoniali zyrtar në Homazhet që u mbajtën në ambientet e shtëpisë qendrore të ushtrisë në Tiranë. Njeriu që për dy ditë kompleksoi dhe bëri të heshtin për vdekjen e tij, mjaft figura të shquara politike, u përcoll për në banesën e fundit nga familjarët dhe bashkëqytetarë, të cilët vlerësojnë tek ai politikanin me një rol të veçantë në etapa të ndryshme të historisë. Një vlerësim të veçantë gjatë homazheve shprehu dhe Ilir Meta, drejtuesi I Lëvizjes Socialiste për Integrim, partinë bashkëqeverisje me Partinë Demokratike, e cila ishte partia e parë opozitare me Partinë e Punës, së drejtuar nga Ramiz Alia 20 vjet më parë. Nderimin më të mirë për çdo figurë politike e bën historia dhe në këtë drejtim unë dua të vlerësoj figurën e Zotit Alia si një figurë e shquar e luftës antifashiste dhe njëkohësisht për përpjekjet e tij për të mirëkuptuar aqsa mundej pluralizmin politik. Në homazhet e ish presidentit të parë pluralist ishte dhe ish kryeministri Nano, drejtuesi I parë liberali së Majtës, I zgjedhur në qeshor të vitit 1991, kryetari partisë që në kongresin e 10 të saj ndryshoi emrin nga Partia e Punës në atë socialiste. Gjithashtu Nano ishte pasuesi I parë direkt I Ramiz Alis në drejtimin dhe modernizimin me vështirësi të partisë që kishte drejtuar vendin për afro gjysmë shekulli. Shprehet respekt për kontributet e personaliteteve të luftës antifashiste nacional qirimtare, si dhe të rindërtimit vëndit pas saj. Në rastin e homazheve për presidentin Alia, duhet të shpreh vlerësimin tim për kontributet e ti në etapat të rëndësishme të historisë kombëtare, deri në institucionalizimin e pluralizmit dhe demokracisë që gëzojmë sot. Por edhe drejtues aktual të Partisë Socialiste që fillesat e tyre në politik I kanë përkrah Partisë së Punës gati 20 vjet më parë dhe ish drejtuesi të tyre Ramiz Alia nderua në homazhe figurën e tij. Gramoz Ruçin, amik dokle servet plumbje të tjerë, kryen homazhe pranë trupit të pajet të ish presidentit të parë të Shqipërisë pluraliste, ndonse qëndruan larg çdo komenti mbi vdekjen dhe rolin e tij gati 70 vjeçar në tre realitetet shqiptare, në atë të luftës antifashiste, të Shqipërisë komuniste dhe asaj demokratike pas vitit 90. Vdekjen e tij e djathta shqiptare e krijuar pas rrëzimit të regjimit komunist në vitin 90 e kaloi në heshtje të plot pas një koment. Trupi I pajet I ish presidentit Ramiz Alia u përcoll për në banesën e fundit rreth mesditës së të dielës. Ai u nda nga jeta në moshën 86 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Ramiz Alia do të mbahet mend si njeriu që luftoi kundër fashizmit, kontribuoi dhe mbijetoi në diktaturë dhe ka përceu paqësisht në demokraci.